pas kryetarit Edin Kërveshit. Vendosjet e nisën duke shënuar të parët. Megjithatë, Ponte e Prizrenit ju kundërpërgjigj menjëherë skuadra Vllaznimit në kuadër të Prince Cafe Superligës së Kosovës në basketbol. Beteja e ngushtë në qerekun e parë vazhdoi deri në fund ku ekipi nga Prizreni shënoi për 17-16. Por kjo nuk i demoralizoi mysafirët. Vllaznimi u kthye fuqishëm në qerekun e dytë duke realizuar 15 pikë, kurse kundërshtarit i lejuan të shënoi vetëm 9. Me të kthyer në pjesën e dytë, përsëri skuadra u futi në betejë të fortë. Por përsëri ishin kuqezint nga Gjakova, që qerekun e tretë e mbyllën në favor të tyre, 24-22. Në periudhën e fundit u rezervua drama. Ponte Prizreni po shkonte drejt fitores, ku rezultati ishte 78-74 në favor të tyre. Por me këtë nuk u pajtua basketbolisti i Vllaznimit, Harris. Ky shënoi treshe dhe u ndal në mënyrë të palejuar, prandaj shënoi edhe nga gjuajtja e lirë, për ta quar ndeshën në kohën shtesë me rezultat 78-78. Kjo i dha më shumë kuraj mysafirëve në 5 minutat e kohës shtesë, duke shënuar 13 dhe arritën te fitoria ndaj Pontes 91-86. Më meritori për këtë triumf ishte amerikani Jordan Harris, që shënoi plot 35 pikë. Në anën tjetër, më i dalluari te Ponte Prizreni ishte Adam Grant, që realizoi 21 pikë. Me këtë fitore Vllaznimi del në vendin e 6 në tabelën e Superligës.